son œuvre. Il s'incline devant les prodiges des magiciens, devant les enchantements des sorcières, fut-il sans foi. Kjo është një pjesë nga vepra e madhe artistike The Great Inquisitor. Atë para publikut në Teatrin Kombëtar të Kosovës po interpreton artisti kosovar me famë botërore I lindur në Francë, Recep Mitrovica. 60 vjeçari, I cili gjatë jetës së tij në teatrat franceze luajti role të rëndësishme si ai Hamletit dhe Molierit, më pas foli për veprimtarinë e tij në 45 vjet karrierë. Vështirësitë që kishte në fillim, ai I shpalosi në një bashkëbisedim me kolegun e tij, që po ashtu vjen nga Parisi, Arben Bajraktaraj, në kuadër të festivalit të teatrove që po mbahet në Prishtinë. Në festivalin Avignon, shkova atëherë me një projekt dhe pasi që u prezantova atë, më thanë se është shumë pa lidhje dhe s'na intereson as pak. Kjo më nevrikosi, por nuk u dorëzova. Insistova për vetëm një lexim në spektakël dhe fitova. Hiç më mirë nuk ishte kaluar edhe kur provoj të fitoj role të mëdha. Pranova thirrje nga Georges Mendon, rreth një komedie franceze. Aty u prita nga një komisionit mërshëm që ishte kundër meje sepse kanë thënë kush është ky I huaj që vjen dhe luan rol në Hamletit këtu. Për punën e tij, lëvdata pati edhe bashkëbiseduesi. Kur ndava skenën me ju në sy më ra pa dukshmëria jote, por e cila shfash një energji mund të them si uji I qetë që nuk lëviz, por që është një centrifug që lëviz para kësaj. Bajraktaraj, I cili në karrierën e tij luajti edhe rolin e një krimineli shqiptar në filmin Taken, tha se kjo nuk e bën të ndihet keq para bashkëkombësve të tij, pasi që ai si aktor duhet të luajë çdo rol që I jepet.